Përshëndetje të ndëruar shikues, jam këtu me profesoreshën e dizajnit dhe dizajnerën e modës Emira Ymeri, e cila me studentat e saj ka realizuar kreacionin. Përshëndetje, cilat janë përshtypjet e juaja në këtë kreacion? Përshëndetje, si pike parë, faleminderit që keni ardhur për suportin për studentët. Përshtypjet e mia, t'ju them të drejtën, unë kam bërë edhe koleksionet e mia, por këtë emocion si sot nuk e kam përjetuar edhe më parë, për arsyen se është një punë që kam bërë bashkë me studentët, edhe t'ju them të drejtën, jam super e kënaqur edhe shumë krenare me finalizimin e këtij koleksioni që e kanë përgatitur bashkë. Si e keni titulluar këtë kreacion? Ky koleksion realisht është inspiruar nga Native Americans, nga indianët, amerikanët e veriut. Kjo kulturë gjithmonë mua si e mirë më ka inspiruar, mirë po u adhar si ide dhe studentëve pëlqyen shumë, bën një hulumtim të thellë dhe e sollën koleksionin me motive dhe me elemente të kostumeve tradicionale e risollën në një koleksion modern. Edhe besoj se ja kanë arritë qëllimet. Si ka rrjedhur puna dhe a jeni të kënaqsh dhe a pritni që nga studentët domethënë të krijojnë mod në të ardhmen? Patjetër që po, puna, procesi ka shku tepër mirë, për arsyen se gjithmonë mundohemi që të kemi një energji pozitive, që shprej fillimit, do me thënë tek përzjedhja e skicave, të përzjedhja e materialeve, gjithë shka të procesi ka shkuar super mirë, edhe finalizimi shumë mirë, edhe pse jo, nga këta student, unë tek ta i kam shpresat, edhe e di që në të ardhmen, unë do të duar trokas për ta në pistat më të mëdha botërore të Parisit, Italisë, apo ku do qofë. Unë ju përgëzoj për të gjitha koleksione dhe uroj që të realizoni edhe koleksionet të tjera. Faleminderit shumë, gjithat mirat. Ме на самиот крај од вториот ден на Скопје Фешн Фестивал сезона 4. Имавме прекрасни представувања на нашиот гост Diamond Fashion Show и исто така една преубава ревија на Мајка Тереза институтот од катедрата за мода. Како организација можам да кажам дека сме презадоволни од денешниот одзив. Имавме многу гости, многу голем интерес и се надевам дека истото ќе го продолжиме и останатите денови. Во суштина тука сме до крај на оваа сезона, до сабота. Утре презентираме интернационални дизајнери, ќе биде исто така одлична програма збогатена со музика, збогатена со перформанси, а во сабота го славиме јубилејот на Сара Фешн 25 години. Të ndëruar shikues, këtu ndodhem me studentën e Universitetit Nën Tereza, gjithsesi të Fakultetit të Dizajnit dhe të Modës, Alejna Shabani, e cila ka realizuar kreacionin e saj. Përshëndetje. Përshëndetje. Si ka rrjedhur puna e kreacionit të cilën e keni realizuar së bashku me studentët? Atëherë, faleminderit fillimisht që erdhët. Jemi shumë të kënaqur me prezencën e juve. Do të thotë kemi afër 2 javë ose 3 më tepër që punojmë rreth kreacionit. Do të thotë ka shku për mrekulli, edhe vetë nuk e kemi prit këtë punë, do të thotë. Sa kreacione keni realizuar sonte? Sonte ishin 2 nga kreacionet e mia, do të thotë me temën Native American ose Amerikanët e vjetër ose vendas. Ideja ka qenë e kësaj natyre dhe sa kreacione gjithsesi keni paraqitur? Gjithsesi kanë qenë 14 kreacione, do të thotë ku secila studente ka pas nga 2 kreacione të veta, të cilat i ka punuar personalisht. Mendoni që edhe në të ardhmen ta vazhdoni për të krijuar kreacione të tjera? Po, patjetër. Mendoj edhe me tema më interesante dhe me surpriza. Atëherë ju përgëzojmë për të gjitha kreacionet të cilat i keni bërë dhe ju urojmë më shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë.
Jam këtu me studentën Albina Osmani, studente në Fakultetin e Dizajnit dhe të Modës në Shkup, në Universitetin në Tereza, e cila ka realizuar kreacionin e saj. Pikërisht sonte do ta intervistojmë për të mësuar më shumë se si ka rrjedhur puna. Përshëndetje Albina. Përshëndetje. Si ka rrjedhur puna? Ju keni realizuar pra një kreacion sonte të cilën ne paraqitëm. Si ka rrjedhur puna? Atëherë, unë për këtë Fashion Skopje Festival kam paraqitur tre kreacione, të cilat i kam punuar me shumë dashurime dhe me shumë finesë. Tema ishte, në fakt mua inspirojnë shumë kulturat ndryshme, dhe unë zgjodha që të inspirohem nga kultura indianët e vjetër ose Native Americans, për shkak se këto kishin shumë detaje të ndryshme, kishin aksesor, dhe unë vendosa që ato veshje t'i kthej në stilin dhe në trendin e kohës tashme. Sa veshje ke paraqitur sonte? Kam paraqitur 3 veshje. Dhe të gjitha do më thonë kanë qenë të njëjtës tematik? Po, të gjitha kanë qenë të njëjtës tematik, por kanë pasur detaje të ndryshme që do më thonë kanë klasifikuar periudhat të ndryshme të indianëve të vjetër. Ishte në punë grupore apo po mendoj është individuale të cilën e keni realizuar sonte? Jo, ne kemi marrë pjesë në grup studentore këtu, mirë po puna ka qenë e gjitha individuale. Do me thënë unë të gjitha kreacionet i kam realizuar vetë. Atër, ju përgëzoj për të gjitha kreacionet. Faleminderit shumë. Thank you.